Me pasion të madh fotografoi vet grumbujt e këtyre hedhurinave dhe fotot e tyre ja paraqiti qytetarëve si dëshmi e gjendjes dramatike në të cilën armiqtë i dorëzuan kryeministrin. Por natyrisht përveç kësaj, Rama, që e njeh mirë teknikën e vjedhjes me fasada dhe mobilime, qëllim tjetër madhor ka dhe mbushjen e xhepave me punime pa prokurime brenda dhe jashtë ndërtesës kryeministrisë. Disa dosje të tij janë dërguar në prokuri kur ishte ministër kulturë dhe kryetar bashkie. I kapur në flagrancë me këto abuzime, Rama vaproi të justifikoi punimet dhe shpenzimet e luksit që po bën në kryeministri duke thënë se nuk janë para të taksa paguesve, por janë punë me kontribut vullnetar. Ligjërisht ky është dhurim. Edi Rama ka qenë kryetar bashkie, por nuk e mësoi kurrë se ligji është baza dhe kufiri i veprimit të administratës publike përfshir kryeministrin. Ky është problemi ynë i madh sot. Një kryeminist antiligj ka marrë në dorë shtetin.